thought, never what you thought. Un tani mora verse. Stanza që kanë mbyllur. Stanza të tjetë, kur janë mbyllur? Kur diskutohet sekretet, të cilat nuk duhet, dhe të cilat nuk duhet të njëftohet. Regulloria punës kove në dëshu në kjallë. Stanza e komendit komunal, komunës Preshevës në kjallë. Seansa mund të mos jenë publike në momentet ku pika që shqiptohesh në rendin e pikës janë me sekret. Atëherë, edhe për ato vendos publike. Ky kuvend nuk ka vendos për një seansë. Dhe zoti kryetar i kuvendit, isha lutur, si këshilltar i parë i këti kuvendi. Të respektoni regulojnë e punës kuvendit, të ftoni medium dhe të katër të presidoni me sëmë. Tu, për këtë qështë nuk ka, nuk ka vishë. Për këtë qështë nuk mund të vendohet në vishë. Për këtë qështë ka vendohet regulojnë e punës kuvendit. Ishtë ligjë. Për e përë. Tu nuk ka diskutit një lukë. Pra, seansa mund të filloj vetëm ku të vinë me dhune. Kur kjo seansë se transmetohet shkollë. Atëherë mund të transmetohet një seansë. Nuk të kundër për, nuk mund të ketë seansë. Mos të qepim me një kozit në cilën nuk dhune të jetë. Gjatë bombardimeve të NATO-s, që këtë në kjive trive që se dhune, po, ose në mjetë të dhune, janë bajt në ledet e Parlamentit Republikan të Shërbis, në të cilën kanë marrë pjesë edhe pozita dhe opozita. Parlamenti ka qenë transmituar direkt për ofrimin. Vetëm në momente kur deputetet e opozitës kanë diskutuar për të ndërtve transmitimit. Dhe jo, mos e kalemi Milošević, mos bëni ma bese Milošević. Kjo, këtë si e fillut ju është ma e madhe se atë që ka po Milošević në nërë. Edhe pse ka qenë terrorizëm, mund të me ka qenë gunizëm. Ju lutna, jeni intelektual, jeni njerëz në mosh, dhe mas lundi në moralin e pikur. Mas lundi në moralin e pikur. Nuk e meriton të kërë janë një dhe rrëtë. Pra, zëri kretar të vend, pa të kërësa një herë, i stoni me dhjume, dy me dhjume që kemi të shërë, dhe të shërë dhe federal, të vladi të cilin e kemi të në sili, rrëtë 5 milion apo 6 milion dinar për vitin e kalkohë. Për këtë gjë, të vi, dhe të transmetoj sa në të në kohë e komunar, ku për pasu si dhe që të tate, japin, kjarën dhe në një dhjume për qështë. Dhe për dy pikat të cilat shkes, edhe këto e në shkutë është imbër në gullore të kundës kuvenit, se të nuk mund të diskuto asë një pikë e në ditës, e si me nuk vjen në kohë, apo 24 orë para në vaqës së seancës. Pash faktik ishë jo, të dhe të shkëtarë, kërë në të këroni nga gjatë seancës, ku ishë letu, një këshyre ato materiale për një mund me lënë në një një tonë një kohë. Pra është e pa mund të gjatë. Prandaj, mos përdorni argumentin e forcës, po përdorni forcën e argumentit dhe gatuni ashtu si të po i bëni. Përshëndetje për profesionin e punës, përshëndetje për ju shqiptar, përshëndetje për ju popull. Unë e keqë i ata së mendinë të që e që e që e që e që e që e që. Unë e po flasë për medje të cilët janë të registruar si medje lokale, voli për portale të cilët janë subjektet politike, edhe të cilët të nësërën me mjetet e popullatës, a nuk i takojnë
nuk i takojnë popullatët, po i takojnë një grupacion të njerëzve. Nëse ju mendoni se i keni shumicën komunë, gaboni, se ju zbashku me grupën e qytetarëve keni 18 qytetarë, edhe na zbashku me PDSH-n keni 18 qytetarë. Edhe nuk mundni ju manipuloni me këtë pjesë popullatës që i ka votu për dy societe politike. Ju që e lutë kemi kujdes për punë. Ju shumicën e keni votë me dy qytetarë koalicionës sërbe, për atë punë a keni se duhet tash nuk duheni, ama nëse me ndoni se keni shumicë për qytetarët e keni gabim. Duni transmetoni këtë pjesë popullatës që i ka 18 qytetarë. Edhe ky një informimi që ka ju e financioni si një subjekt i këtu politikë, për muhe si grup, si kryetar i grupi shqiptarës të vëtës, nuk është një që i përfajson djetarës. Për arsy se lojnë të se letë jipën aty, jipën në të se të një anshme. Edhe për këtë po propozoj pune, që të ndërpreni seansën, të apni pushim 5 minuta, grupet e shqiptarët debatojnë të shumë se si e vazhdojnë të ashtu. Se nëse kështu jo vazhdojnë, vetëm se me pëshëva komi, me transmiturë, ka nuk njësë të nga për televizionin këtë, nuk e mëdjojnë këtë një. Kjo është të përtaj që Facebook e ngojnë. Facebook krejtë që gjithar të nga ka në televizorin dhe ka dhe në ardhin, so të seansa. E ka dhe për e shemën, so seansa. Do në tonë seansa nuk e dhe të po. A ju kështë ka për e transmitoni? A është bu, kej tjetë, po me kështë ka thonë, po nuk ko punë të cënë një të punë një kemë formë e bo. Nuk du një më frikue pi mjetëve të informimit. Nëse, ta është normal me shumë material të arë dhe kejtë material të njësë ka mundë me përpunur, nëse kjo është dhe sakë të shvati që përto se matematikisht për të ndihë dhe në kejtë të dhamëta, nuk delë se shtëpia shumë e kulturës e ka raportin me numrat sakë, atëherë të rrgjën e dorë me një sanës tjetër. Sekretarë, i shefi për në vritetit përto se material tjetër neve në kemi pru, ajo nga më gabim, nëse neve në kemi pru material tjetër, në gabime, a i ka pas tjetër material, kjo punë është dhe, a një edhe shumë më gabim se e jo punë, edhe kjo punë me hek të redit ditë. Okej, normalin për propozojnë kërëtarë se sinë të dati për ndohët e për Komisioni Komunarë Zjedorë për në zjedorë. Se ju e kini bo një fakt matematike për të kini nda, matematikisht, proporcionalisht, gjojat, e 7 vetëve, na me 6 qëtarë, faktikisht me 7 qëtarë, na me nërëm një vendë. Grupi qytetarë, grupi liderë për të shëjës, me 3 qëtarë, ja me nërëm një vendë. Edhe mu po mdoket që matematikisht, nëse e merë 700 edhe 300 nuk është një njëjtë, edhe nëse e merë se na me pas një antarë në qëllë komunarë zgjellorë për vëdëja, edhe me pasën lërë për të shëjë një, vëtari ku vendit, ku nukët e sërë, në vendit. Po, për këtë, u thjeshtëm, një thirë të tonë, nëse e merë shumisa, edhe kryetarin e këshillit, e komisionë zgjellorë komunarë, edhe sekretarin e me, edhe ajo punë nuk është regullë, se gjithmonë ku kohën, edhe më herë, kur vesh për vëdëja ka pasë për shtjetin, vesh për vëdëja ka pasë, menon në vetë, komisionin zgjellorë, po, vati se proporcionalisht ne, nëse e kemi pas në kryetarin, sekretarin e ka pas në subjektin tjetër, apo të kundër të në zavendësi, nëse kryetarin e ka pas, na kemi pas i PVD, zavendësi kryetarit ka qeni për dëshës. Edhe këtë punkt është në kundër, komisioni komunarë zjedorë tjetë, kryetari edhe zavendësi tjetë i koalicionit, apo në lërë për dëshë, po dhe sekretari komisioni zjedorë tjetë lërë për dëshë edhe ka për dëshë. Ajë, nuk është, dhe për këtë të mendoj, është në komision të rëndësishëm, me vesh komisionë zgjedhore zgjedhë të këtuam, zgjedhë populli e e popullë. Mirë ama, raporti të ujë më bërë në sinqet, në lisa. Na, 7 qëtarë, një që komisionë, a së rokë matematika me të uqishë. Edhe që atë më thonë, duash mirë në të hetë, më urë grupët e qëtarë, turmi, ta pisë dojmë të ku, 7 vetë, të duhet komisionë i më bërë, se disa i ka dojmë mandatës për në, edhe konë me, na s'kemi promosim të këtë. Komisioni Komunal Zjedor nuk mund të aprovohet i plotë, po duhet më ullë nga të përcedojmi se si për gjithë me këtë problem. Nëse nuk i për transmitim, për presheva hardi, unë i përpozoj grupit të janë qëtëtarve se hansën të lishojnë. Ske me nevoj nga të mes veti mu, s'ho me ujë ramenit në zonët e ku, nëse dishka unë me ndona me thonë që sot mirë
ne funksionin pushtetit. U mendonë me thonë qytetarëve, që qytetarë të bëjnë menë, për zgjedhje të tjera kanë votu. A nëse ju mendoni se ora do të konfrontona tash me Agimin, e me Keqetin, e me Armenin, e me kjo, për shka? Për këtë punë, nuk mund të. Për gjitha këto, edhe gjithë kundi, jo vetëm se në komunë Preshevë, po dhe Parlamenti Republikan, po dhe komunat tjera, transmitimin e seancëve bëhet për me pa qytetarë, funksionimin e njerëve shka janë pushtet, edhe me pa drejtën të opozitës, ajo me manda jo. Ne nuk mundi atyre me imponue ato shka i thonë une, se jemi është e vërtet, e ju një është e sakë, e pa vërtet. Në s'po dhe një punë, e jemi është me thonë, aty më është me zgjedhë, me së qumës, edhe të aty me shka foli në ndryshë. E për me pasë ato, atë edhe të urë. Po më në një jemi është që nëse sipët na në vishu së hanëse. Edhe kretari kurendit, në gjendit ato, nuk e... Jo është paftit edhe gjithë kujtë. Se me shpari, une si të vëndë, ne jemi djek me këtë ndrimin e këshildarve në përën subjekte politike qërë. Jo e dini, të vitit 2008-2009. Ashtë e krejt e grupi këshildarve para opinionit, ta jave një kresim për kalimin e këshildarve brejt subjektitja të këtë. Se për vëndër ku ka danë zgjedi, formulat e ka marrë, ka vlerësu për ka këshildarve, a kemi gjasht. Nëse mendojnë nga do rritë 7-8-9 me votët e tjetërkujt, duhet me ditë njerë se ato s'jo votët e tonë, ato njerën të e ki marrë, jo votët e qytetarëve. A struktura e këshiltarëve në Kuvend Komunal Preshevës është vullneti qytetarëve të komunës. Qytetarë që u e kohën ku me 15, neve me 6, për të shire me 11, koalicionin sërve me 2, edhe i ka votët e 8. Gjitha në vizit që ka bohën. Mas kësajnë, gjithat pazarlëkët që ka bohën. Më zëtëni me shpjëthonë juve si subjekt. As kujtë shpjëthonë, as një subjekt. Nuk ka drejta me darë se këto të e kalime për bohën për shkak situatës, për shkak mirë që të darë. Jo, kjo punë, kjo është një vogë. Ondër shka shohme, na, sa valje mundë të përti që të darë për shka. Dhe kjo punë, jetë për shka vogë. Po, e jenë janë në kosh për kjo punë, po, kryetari i kuvendit, një të rejtë me rejtë, këshilë të arve, nëse dikush që përmend, këtë punë për dishka, nuk është mirë se, së është e mirë kjo punë, a? Për të shëjë ka marë 1.000, kjo i këni marë 5.000. Gjitha lëvizje shka të bërë, edhe të neve, edhe të juve, ka jo se ka na, jo reale, jo korrekt. Pa edhe jonë dome, jo për patriotizëm. Për patriotizëm të të nëmë dhe nëletën njerës të ka njëmë punë. Jo tash, për patriotizëm se problemi situata Kosovës, pas ka përnë një kusht me e dikë situatë, qëta rrash tash me nërësu, edhe po bëmë këmë menë. Përëndet. Kamerave tjera të dy shpije dhe informative përshirës, të përshirën edhe të vartën, dhe tendenca që peshen tja hudhme për të marë kërështë. Dhe ishtë ata sjarojnë për të punë që tu, se komendit janë për sjarime, komendit janë për komendime, e jo për miskemime edhe për imponime. Nuk janë komendit. Për të fjata kuvendu në forë. Edhe mund në përgjën mirë, mos prezente e dy kamerat e tjera, po përpys kretaj në përgjën, ta që përdu në vesjaru, nëse ndoshta kretaj në përgjën, nuk e ka një të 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 shpija, se së të pasan. Nëse ka, nuk e ka një të atëherë, në bani pesh, vetëm, protokoll. Po nëse e ka një të ata e ti, nuk e ti, pëse ata nuk janë të. Po hajde, televizionin privat, nuk do nështë pa kontraktu, pa marrë veshë e financuci, sa do të paguja jo, si për ndasma, për ima në kamerët. Asë kështë nuk shkonë në gjizur ndasma në dipu, nëse nuk e kërë, se nuk e pagu. Po televizion e Preshevat është një mbahat hala, dhe quhet hala televizion publik.
ai ka dhe një publik të, kjo salë është publike, nuk është e sa një të avë, një të e kërpun, po është publike. Nëse kjo salë është publike, edhe ata e qurë vetë, si të rizion publike, ata e ka ndeni këto. Në të përre punë në vetë, ose më të ndej, në të libin hapur në vetë, në formën e duhur. Në në tjatë formën legjore, nëse ekzekutivit nuk jetë qëtë hapur të që duhur. Të thamë të, jo që kushe të se qëfar teja rëmë, nuk është shumë teja, unë shumë i mozë i minja, nuk është drita që shukon për para. Po në është ta kanë edhe ma mje më konë mozë, kur nuk kemi edhe shumë, shka jo jatë një të njëra piktojnë, shka reflektojnë publikën për. Se bjesën nuk kemi edhe shumë herë, shka kërënohme për ata që e kërë pasilu piktojnë. Shumë herë jemi konë zëmë që kanë herë të ta këshin të shëru, që ku mësë kesh një pas media për më ndi e mësë më pa për jashtë. I panë një. Ndoshta më gjithë me nëzërin edhe me për këto Skënderi, se u cekë në të transmitimet kërë ndër e shtetërore. Ndoshta me që më gjithë, për e ndikë u mëna në bëja mëtë, pa transmitohet. Dhe nëse së transmitohet, u në di që nga partia e duhe, pëse nuk transmitohet? Nuk e di, ku pa insertet pjesë kuvendit Buenosës në për një të informimit, a e pëspetja, nuk e këtë punë edhe Buenosu, këtë punë nuk e di. A ma shumë mëgjit me Buenosës. Në atë deri sot, deri ke seans, prej 2002-ës, kur u themelu të më Preshevën, seansët e kuvendit komunal Preshevës jipën në transmitim. Deri 2008, në nëndën, ardi i sfarë nuk ka pasën aparaturë që direkt me dhëmë, një një qizua po, e një nëndë në televizion. Ta është po në fundit, po 57, 10, sa e në pojnë, i pën direkt. E dhe, kur ta ndërtrejsh një punë, u është në dalë në transmitim, të tregu, se dhe është arsye. Nuk është arsye kjo, doktora mija, që po thotë, se pagjesën, magjesën, përna, kërë aprobuje edhe balansi i bugjetit, edhe bugjeti kërë aprobuje për vitin 2019, sa debatumë. A thamë se mjetët konkurs duhet me pas, raporti kërë erdi të dhe Preshevës, a vëtun të dhe ju se të dhe Preshevët duhet me konkurue në konkursin që të të shpallë e Komuna Preshevës, se mjetët duhet me jetë të vëtën e ndër që kanë gjukë. Ju asë nuk shpallat konkurs, mjetët ti ndajtët ti... Televizioneve, që të është mjetëve të informimit qera, të të cëllët, kume një sa kanë në nësi periferike. Edhe, edhe këtë punë, gjajtë të shëto, se këtu, por është e... Kur jenë keqë këtë gjarë një e këmë simpati, ose... Po të mështë i po të dëzë. Po, së më të falë. Ha? Kishë më të. Ha? Ha, se përënë si e thomishtë. Kështë e ditë, po më ki zemrë, 20 vjetë, me shkutin kundë edhe me dami, o të gjatë kundë, po më ki a petë njëna, po të bëja në kare, po të një dhe, se që, kjo është nuk onë vetë. Edhe, si pas me ndimit, e, nuk bërë më asime. Ju, mjetët, jo për mjetët në bërë mjetët. Konkursi për të rëmë. Që një më të kushit ka, më të lëmër dëshma, të vjetu të një lonën në punë me këtë. Ose, nëse jemi transparent për shumë, i kemi që 2-3, atë e rëmë në ndajë. Njoni televizion e përcjell kuvendit, njoni e përcjell këshillin komunal, njoni e përcjell aktivitetet e kryetarit komunës, njoni e përcjell aktivitetet opozitës. Se ato pare që jam shkjullu ati, ato pare bugjeti, jonë në unë pak o pare thrashtë, të kuana i tepër në përseri. Na jemi 8-9-8-9. Edhe dy jonë koalicion, që i ka pashkandit juve, i kemi bolit. Edhe që kjo është e vëlleti qytetarve të sot e kamë. Dhe për këtë kusë përti, këtë thonë, posë që këtës edhe dëgjarimin e grupës për dëshës, se gjithë një jakë morë prafë e jasaj, nëse ju nuk e të atëtonin, s'kemi nevojnë nga kundë të pasurë në shtarë nga kemë. Ju kejtë e dini se kush e ka sakt
Nusim, edhe ju bëna 2-3 tri, po i bëna do vjetë. Që 3-4 vjetë, 3 vjetë, ju bëna që jeni të i përse dhe do punë. Edhe me mente shopni, cili po folë mirë, cili keqë. Në vetë vetë i thu drejtori që do pak mirë. Po ty kom thu se ka mirë. Po është ti, da anim këtë punë e shumë e kom qarë. Që shumisa për të bërë, gjithmonë, pakisen, opozitën, mundohet me shkjenë edhe mi avit që limë dhe vjeta. Po dhe të anë zhjede tjera, ju vjerësonë. Në rezultatë. Unë sa i jonë i njëftu, bugjeti i komunës Benodës kanë do produksion 2 milion trinore vetëm për media që dhe për cilën sa onë. I kom produksion i bugjeti 2 milion trinore të ndara kumunë Benodës vetëm për cilën e sa onë. Tash, a hipët drejt për drejt, a tja nuk hipët, o është qëgje se të mos kanë mundësi. So është shpejt e ljarë, e këtër e ljarë, të fatë përësish është ojnë nga të njëtë. Për këtë arsye thonë mundësi, ojnë nga dhëmë një drejt për drejt. Edhe, me në shëshni, me në shëshni, ku për me ndojnë, me qenë shëshni demokratike. Me një, ku me ndojnë, nga më zipu, edhe me pëse duhet për qëshën e media, një orë, a duhet, qësë duhet, qësë kanon media, qësë vinë media, i në qukë tjetë, kjo të regonë në rrugën në cilën shqinimin ka kemi. Ka ime të njësë, me të dhindjes dhe përëndimet. Në onë, vetëm sisteme e komuniste, ju ka pengue kamenë. Në onë, një shqinim, që ko si shqinim e mazifimin evropian, propër e zimor, nuk i pengue kamenë. Bëllen, rrasën kamenë, bëllen, një simoloj kamenë, bëllen, nuk miren në qështën media. Media është media. Dhe të miret media sot gjithë dhe nuk, nëse ka të shka që në miret dhe nuk. Po, në kishës, isë kur gjështë pengon. Po në mërë media kur do të kjo rrugë ka i minis në, i minis të e fundis. Andjes. Kush nga jo, i kam thënë që mos zi, apo ndoshta edhe kam një vjetë punëtorë, të cilët edhe nuk mund të mund të cilë sa anë të kërësë dhe punëtorë. Përshëndet e kërësit punës, që të atë ndërruar, ta sheshe Arama Zeju dhe përgjët se sot sheshe paramendoja. Në shumë e kjartë se rëzdoja kuvendit e para shef që kuvendit, shansët e kuvendit tjenë publike dhe gjithë mund ka tjenë ashtot. Êshtë më prejvëllëse për fakte se demokracia kërkon që qdo dhe prej, qdo punë e kushtetit tjenë publike, por edhe interes, i pushtetit është që punën e vetë për njës medjave të publikojë, të votu së të vetë sa është realizu ato që i ka përtu dhe ato obligime që i ka në vete. Nësë, ka në i për momenti preqen njës karim më të mirë kile është asyje se është bëhë nga lesha, ta që ju në posë diskutimeve përshë nga lesë nuk ka, a e tise në vëzhet të mirë atë televizionë me qëse të në kohën kanë po transmitimin, me gjithë dëshirë dhe të vazhdojnë të abonjë, si pushtetje kanë duhet pa tjetër, edhe pse jemi si e përzi, duhet të i ofrojmë qytetarëve transparencë. Transparencë për mes media republike, edhe në që ndrojë mas diskutimin që kërkonit dhe tëtë transparencë. Me një gradim të kundër dhe tëtë është vetëm nëse nëse kuvend vendosni tjetë e kundër, ta të kemi një arsye shumë sfort
që seansa tjetë sekrete, por të cinkë edhe njerë nuk të rengu se është papi pse e mbysmi demokracinë edhe në kemi nevoj të veprojnë shef për gjithë shka që veprojnë. Si në gjdo institucion tove në kuvend, në tjerë transparente dhe qytetar në fablerësion punë në secilit dhe aftësit e secilit. Në je i qeshë që në diskutim edhe ku shenë ndalim të vërë të transparente? Unë e këtë pyqe vetë. Jo, se të kjo pas të ato që të shkaj kërymë, që të ndalim të vërë. Jo, jo, se. Që përmer të fu që u po nëmi. Rita një përgjedje nga ona e pushtjetin nga dikush, se cilja është arsye e obsesion. Me shkroj të që në zbruar asë në përgjitë. Na për Facebook, kam do gjuhë se e kam të ndaluar, ju ka në jenë vetëm portali, që vjetë e një është. Atëherë ju të ikëtë televizionin e tjeni pravjo shumë të rëmë. Oshtë e të shirë shumë e. Do është amë së të përshinë të datë, po të ditë se në të se i vjetë në sërë të Sarajë, në zjerë dhe të pikë të fundë ka qenë së përshinë dhe Romenis. Përmendohë që kërëtorin në vendë, që shëtini të vendë, i kanë dhe të një televizion, ose ndonjë media të regjistru transmetime në seansa dhe qofshin ato drejt në drejt. Qofshin ato të regjistru, ose që më pasaj transmetojnë, kjo është më shumë se hipokrizi. Është më shumë se hipokrizi. Unë që gjithë kohës që marë, të rezim publik, kur njetë kom qenë maksimalisht një deshën në shtërë institucion privat. Privatë duhet të respektuar. Në këtë rast, televizioni audio e televizion tërsisht privat. Edhe agendat e televizioneve privat është punë e tyre se se i dërgumë. Na kemi edhe praktikat rajonale që televizioni top channel, për shemë të dojnë ndjek opozitën. Se ka gjithë një ujtyme opozitën, edhe në të në ardhër atë opozitën. Për shtetë që nese pas nese. Por, televizioni ardhje, të bëjë zhërmusën edhe të bëjë opozitën, ta bëjë, po është në të tyre në sotë. Po që kryetari kuvendit i ka ndërlur të bujë transmitimin e seancës, vjen keqë e i opozita e boni kretë. Po këtë të angjërsojnë vetë të bujë. Por, një institucion të publikë, që është kuvendit, kur dyvet e hapura kanë qenë gjithë mojë, po qdo televizion, po qdo kënë, edhe pa ljoftu fare shëtimin e e kuvendit. Dore të është në deklaratë e nga më të ndryshme, qofshin ato dhe nëzitur atë dojë opozitës, që nuk është të drejtë. Kuvendi është një arenë e hapë, ku çdo televizion e mund të deklaruar dhe me një komunikat, është një hapë për të vijë dhe të nxjerë. Etiketa, ja Miloševiqi, ja mbyllje, ja sekrete dhe për sekretes, së të pijuju, sinqerisht e keni kapë. Agenda e televizionit Ali, kundrejt kryetarit kuvendit, edhe kundrejt një pushtetit, unë për marë kërësi për të gjikohë. Ndonë se ka për gjikohë për atë televizion shumë qka, po thash, respektoj të rrëvatsë. A se përket televizionit në shera, besoj që me statë të që e po, dhe me problemet e brendshme, e me të kuptoj edhe që nuk ka orë. A vjen RTV Azi, me ndjek emisionet në këtë kuvendit, a nuk vjen, për mu është pejtë e balansishme. E rëndësishme është për mu që si kryetori kuvendit, s'lashku me shërbimin, për shdo media tjetë i hapë, mu është jam rëlloj për pjesë mojë. Se a jam timon opozita, as jam timon opozita, në këtë vetëm bëjë për në jurë, unë një e di që këtë salë, për sa po dhe tjenë të tjetë i hapë, për shdo media dhe për shdo televizion. Që ju bëjë për në jurë, as ta një mund që po fakti se privat, ko sam pomožen, fakti se budžet, kanon, njete për njete për njete. Trekom, policia kuvend, është dasht i ftoj njete për njëmi për në përshemës. Edhe të bëj kontrat për aku. Se pare këmi dajt në për aku. Sa milion, 5 milion, sa i këmi dajt?
Nëse ti ke dalë tjetër, nuk e ke thirr ardhin, Preshevën, Preshava Komin, do të ke shonë baba dy. Ti bja që si parë traktëri parë procedurë. Ata kjo të më thonë, se të ashtë në pretarë, unë që s'kom nevoj më të të përbetu, nuk e këmë lecu, asë një kontez, talë, shakashu. Që s'kom pas kohë më atë atë, nuk e pas probleme me fëllimin të një të një gjëzhe për të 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 Ama, procedura që kështë loqë, fillim vitit, janari për njësët, kryetari kuvendit, kuvendit ka arë, që ka që milion për njësët i përnimit, i fëtonë ata, bon kontrakt, ose që e shtohë konkursin, e shtohë. E pojtire balancë, e shtje një pozicion, ku kryetari kuvendit ka drejt për i kontrakt me i televizion të rrëtaj. Ato të tjere, ku njësët të kryetari kuvendit, ku mendoj organet e, nuk përshkive shti, ama ti se njësu, ti për këtë pun ti e për gjesë. Do të kemë vurë këtu, ku me? Ama ti... Ka qene një argument që këtë mund të ka ndalu. E, nuk po të thomur, ama nuk janë nga papare. A nuk janë nga papare? Po që është janë nga papare në përsi? Jo, është nga tjetë. Nuk ka arsita, nuk po është në mërë. A sti këtari kovendit nuk janë papare me përsi. Ama na i kemi dojtë, sa milioni kemi dojtë për mjetë? A kemi dojtë njete? Privat ma? Po për cilën ti kemi dojtë? Po të është prashemë, shakon e të minus kuvendja? Po të jatë shpen gjepsi, që i është minus? E ke ndru është rusën e të tyru. Do me thonë të me shemën, që ka qenë së minus komuna, nuk për njepë si institucion. Artin nuk për njepë si pambarë, njete ti kemi dojtën për njete si kombinit, për kërë në dojtën? Për kërë? Sa të përëzohë mune, nuk së të akuzoj ty, po ju ullëhesia e komunë, kryetari komunës, kryetari komunës, kryetari komunës, o dhe është e procedurë me bërë, jam e që konkursin, me pozicionit caktume, që kam e përsjet, e da të pare, unë se, a ka mundësi me me lomë, që e zamën së kryetari me komunës me vesë, një të shenda me budget për informim që shme ndonimi një realizu, edhe që me ndonimi këtë. Në dhe cikë pasaj. Do të kretari komendit, o vigim ligjor, statutar dhe si pas regulores punës komendit, qërshin një familje të keni ju kështë kretari komendit. Jo kretari komendit. Pra është e drejti ju, të vendosin se kush mund të prezentoni nga me t'ju dhe të kush jemi. Pra kjo është e drejt ekskluzive e juaj. Ju, zoti kryetar, e nisët seancën pa ne informu fare për këtë çështje. Dhe... Nuk është çështje kjo? Jo, kjo është shumë çështje e madhe. Jo, unë e përmenda Miloševićin, po ty të dokë që kur që vishë. E përmenda Miloševićin, sepse vetëm kohën e Miloševićit kanë ndodhur këto gjëra që po ndodhin sot mas 20-30 vjetë. Paralele ullë për ty. Oshë që e perceptimi tonë. Po, le ta perceptoj qytetarët se qka pëndodhë? Kryetari, kuvin, ku shpërndan materiale. Për kuvin, përveç këshiltarve, i njofton edhe me ty. Edhe shpit informatisë. Të le prashem në rastin konkret dhe të le. A ka bo këto, a se ka bo, nuk në sërët. Dhe në basta sa një konkretojnë, atë që ka konkretojnë në fatë. Po përsem për të të lehet. Po vinë në momentin e sistemit të Miloševićit. Këtë nuk godzon këtë kuvend me planin. Nuk godzon këtë kuvend me planin. Unë përgjët për kredarë kuvendit të ashtë, a janë njoftu TV Ardë dhe TV Preshjela për seancën e ti kuvendit dhe a kanë kërku ata që të jenë prezent të lopëri. Diskutu së të një të njërë në të njërë të së njërë në kontribuar cenzurës dhe diktaturës mediale, kërkoj që të bësh një pauzë, të fitosh njëherë televizionin, gjojnë Preshevën dhe televizionin Arkit, dhe pasaj të cilojnë me marvajtën e seancës.
Unë vazhdimisht po nis kam bërë kritikë, pastaj të mos mundim po, të dhan kritika sepse ne kemi respektuar procedurat e prokurimit publik, mos financimi i tij e televizion Preshjeva, dhe kam dhënë kritika që nuk u financoi televizioni Preshjeva kush të me rus kuvendi dhe Albi me tre punëtor dhe shoqata informative, media, Preshjeva Kumi me dy punëtor të marrë sa 20 punëtor, sa 30 punëtor, sa janë në televizionin Preshjeva, po aty mu së ndalë të kjo qështë informimi, da ka pas konkurs dhe procedura e vidjore që se a respektu, për duke të njohë për ty, e di që nuk i kontribon cenzurë dhe diktaturës mediale, kërkoj të bësh, të bëjmë një paus, të fëtosh media dhe pasaj të filluar në sansë. Ja, më së konë se të gjitha një i tjo, unë kom të garu, fëtoj të gjithë media, thirje publike më mu, ideja kësaj cenzurës, në realitetin e ri që është kryu me të Preshjeva, urme privat nuk jam. Edhe ata të bojnë agendën opozitar. Ma beso që e këtu s'ka ku shote në gjithë. Krepara dhe lebo opozitë... Unë nuk e kuftu të lo presheri, që të preshe nga kone. Preshe nga kone, unë nuk e kuftu. Ku shë ndalë e në markës? Krepari, kërë të kisha e di që nuk i kontribuon cenzurës e diktaturës mediale. E di që dikush tjetër është i kontribuon, po mos përvesh tjetë e kse diktaturë, po kërkoj pauz, ftoj edhe një herë medjet, po nëse nuk vi medjet, atëherë edhe një opozita do të njerë me ato dy medjime. Në të arsyu, po kërkoj pauz, gjysë më ore, ajtë është alë për të vjeni me ndosë kamera, dhe pasaj të vojnë me bakajtë në seansës. E të podhe një shërë të ndo, ftoj e të vazhdoj. Në si kështë ftoj, ajtë është me amë një pjesës. Në të mështë por kjo gjë e keqe sepse disa cili që ka hapur luftë në zonën e publike kanali humbur. Kjo nuk u kujton bëjë edhe prezidenti Trump, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur këto ditë nërë në gazetare dhe në zonën, por bëjë një gjë tillë është e patjetër. Në vetë faktin që në bugjetin e komunës, për praktikisht dhe në rishikimin, për sot kjo është ekziston pozicioni për mediume, duke qenë se kemi vetëm këto dy mediume, dhe kur kush pushtetet nuk janë ndalon, finansoj dhe mediume tjera, posta dhe portale, por në fillim viti bëhen kontratat me ta. Provizore, në mishë dhe pastaj me konkurs, zgjidhe ato të cilat meritojnë mas të mëve të parasë ose më të vogën në të shumë që është parasë. Përveç asaj, egziston komisioni i cili bëhet për këtë ftes publike që konkurojnë mediumet për të mjetë bugjetorit, qytetarit tonë, taksa pakusit tonë. Taksa pakusit që është plotësisht i barabart opozit dhe pozit. Dhe këto fush, komisionet do të apërcjellë se cili për mediumet që janë përfitus të i konkursi për oferta që ka ofru komunës. Nëse nuk i përmbahet ofertave që i ka dhënë në që programin e mediumit, pa të shumë sajtë do të dëshkoshë konkursin tjetër. Prandaj dhe kërë është dy konkurset dhe në vitë. Dhe kjo, si kërë nuk ju bje do të mërë. Të dini fare mirë, sepse vitin e kaluar nuk ka pas test publike për financimin e mediumeve. Ja në salë, 10 milion apo të tjetër. Ku përdojmë a këndohë? Ku përdojmë a këndohë? Kjo ndodhi për vitin 2018. Ka ndodhi për vitin 2017. Janë në të fush dy elemente shumë kruciale. Kjo do të ndryshoj të ju. Edhe të kretari komendit, edhe të kretari komunës, këtë djendje. Sigurisht për samësët e radhës.
Понощ не сунем. Не множ под башкой сели, слушайте, свидетеля калюар. Сейчас поскольку на подкате бунес подвитен дюнеш там мое. Лекур куш мути баку. Лекур куш мости шо. Да работает бунес подвитен дюнеш там мое цок. Так алой не шпельцы. Не зато я бы апсил, да тут он до той мотострада. Це джвилони шпельцы, са домни промилу пухтов. Це все. Групи шептарва, партизва, музика шептарва, да доваждаме за сам с повен. Подари са на куште на генди, кой повен, тя транспарент, да е стур, то ви телевизион. Телевизионът е цена бе до това флот от рад. И цена му бъде пред 5 минута. Нека то фуша, че по дом ти вайн трафо не е да по телевизион тяка. Кой ти опара публик е до ти е без дистатура тяка. Дует димоен. По пропичат куштете димоен. Ни институцион, ти ще солиди. И пагун таксман, и пагун тиран, а по тетан, тетан. Все, боха венде бунес. Га на тето помбюли венде буне. Куй, хоба ними ти антона. Жинбил телевизион башел. Десмбил это дали. Ча пунду той? Тер не информатив. Ле куш по и котри бонсай, не бе. На кто дректи? На кто рапорте? Материале пунес. Ето кам фунг сенси на рапортими да ле институционе, то ние пасивизим, че и трети вид на рал дошла по ново. Но кой ще пилотсува, аз ни рапорт пълно. Кой рус, ден и рапортите пълно с директора за директората на администратор комунале, то периода с дербитен дюме дошла. Ден и дяме архивате по бунас, да шикони цилищ рапорти. Аж пилотсихте в шел. Варихай. Абсолютно шуми в шел. Нас не институцион, но кър, саш му и понторве. Ме контрата трегу тър бунес. Саш му и понторве. Ме контрата пуне пър кошме. Са, още му и понторве. Че пангуан га институционите министристо си теварист. Саш му и понторве, че пангуан га бучети комунес. Са е на то шума. Ти ни чакам бъл. Камар, ветам се шума на един башни, митчер, кан, технологии, информационные, компьютер, пенсиеш, фонд, рапорты, дючатцы, капас, штат на миллионы, сад 45 мин, ла, те, баразон, фонд, не чатал, си пусть, сец, дигу, куча, там, или дуа, са да говори. Мали, дони, фонд, богу дал. Да покуни, лек да фуш, дефинитивишта, яна, да пак пригради дура, де рапорте. Деко, комисиони комунал, зазор, фуки ви бразилия. Все на втем бути. Ще ще е пас цари. Цили ще опърбърят. Аж пропорционалят. Минулим е чертарга, да група е чертарга, да поразтрузва е тия на комени комунал, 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 комунал. Аз ня аритметик, аз мой вогу, бужба. Аз ня аритметик, аз мой вогу. Аз мой елементарен, бужба. Да тът ретим, от рейс до мене. Емърт партист, демократик е чертарен. Се на тът документ. Тот калёй, сигуриш повер. Но гудон фигурой за визия по реформа партия Доматери Шиптари. Но ким ира гуар? Шум кети, ким изен, че кьо летет на кол, летет марин, къмпа така, че бендо им дрюше. Лесандарга партия Доматери Шиптари, пати още па третим парти. Те дими се не тъдо кан коми на дюди на административа. Та дрейтен им бачи с емли, тъни субъекти политика, пото куй до ретета, гуд наш протим, на субъекти политик, промен байка тема. Па причин, ще па дрейт, юдини мир, че комисионер републикан за дори на зелят общин национал, и как сум брапа документационни, че кам байта екзенционни партия за комитет вежитаре. Рандай, промисионе, парат се, мисля, че ова е на дюди административ пър анкез. А с тинга саланца, тот не види по боя, поле да дивите талюме. Нука, нежели да прояси с ковендит. Прояси я ковендит, първоят перекретарит ковендит, перекретарит и другом ще зарве. Ле пропидуват реалитите с номер веще, предпасти компакси, ле не пара прегадите куна с ковендит комунят. Jemi shumë të dishëm se shdo kuvel komunal për bëhet ka pozita dhe opozita.
përpunës dhe përbashkë. Ishini për gjithdo ditë në Parlamentin e Republikës Kosovës mblidhët të njështia të vëndi, mblidhët komisionet, mblidhët grupe, harmonizojnë gjitha, hatë dalime në qëllërime, por përgatitjet janë përbashkë. Që nuk këndohë, dhe është një sjellje, një situatë, por fundimisht ndryshe, por me karakter negativ. Definitivisht me karakter negativ. Dhe në të drejtim nuk meriton që të dali jonë që të mos jetë informuar. Në këto raporte, opozita dhe këshilltarët të opozitës kanë të drejtë me shtru në çështje, kanë të drejtë me shtru pyetje, kanë të drejtë me dyshu. Tu janë drejtorat e institucioneve e shërbimeve të administratës komunale që japin asertimin dhe përgjegjësinë. U këtë nuk shohë një, këtë shohë administratë, shohë për këtë administratë. Nuk mund tjetë edhe juristi, edhe ekonomisti, edhe inxhinieri. Unë dhe kryen nuk mund tjetë. Dhe nuk do ditë tje për ditën në ju më shumë se 10% të materiali. Në këtë material, drejtorat e drejtorateve janë avroguar nga kjo. Antarët i këshilë komunalit të ashtu që kam potenci ekzekutive dhe i në fund të administratës komunale komendoj, nësa drejtorit institucionet e tjera i këmë fëtuar. Nuk janë fëtuar mediumet të cilat pra duhet të fëtohen, bashkë me ftesat për kuvendin komunal. Për shumë në natyrshme se kanalat dhe pa ftesat. Dhe tani, por nuk kam pas problem në sistemin e pagesave dhe kompenzimit. Nuk kam pas problem kur në sistemin e kompenzimit. Ju e shumë të dishën se në të televizionet për shema 2 vitin 2018 asë një dinarë të barë nuk ka marë. Prej budgetit që ka qenë pas 10 milion dinarë për me dhjënë. Asë një dinarë të barë, si ka mundohë kjo. Asë nuk ju është leju mundësia që të aplikoj në një ftes publike për fondit që ka ndarë. Ta kësa paguë si për shema zdo qytetarë zë votuës që të paguën në ta. Ka ndohë kontratat e punës televizionit Daldi, por jo në masës sa ka pas meritore, kontrata punës të cilat obligohet kontraktuesi, punëdhënësi, që të paguaj kontributet deri në masën 20% të asaj që paguaj qytetit, sepse nuk ka zbatu sistemin e situatit kontributet për njërshme. Dhe në të fushë, para se kalohet në votimin e rendit ditës, pasi kalohet në punën e seancës që jemi të gatshëm të çatur kontributin tonë, të shmanget për pak çaste kryetari i kuvendit që të ftojë mediumet të premtojë më në fund kontratat e punës. Nëse jo, në një herë që të bisedojnë në mënyrë që të kemi të hapur për publikun, në mënyrë që gjithdo qytetar e di se që ndodhë kuvendit komunal, jo në një kazan biuro në kapak. Sepse ne i din gjithë, tini gjithë e raportet, shumë kush ishë intereson për të të. Dhe kjo shumit ndërtuar, unë shoha tini e qëllëtarë që tuar për tim e gjepi, si mashtrim që tregove Partisë Demokratike Shqiptare për të fahi e vendi ku e vendi. Po më dojë një orë zëgjëvua në shumë se zhgjëvut, jo? Po më respektojnë në këllurë, më jetë diktatur. Ku nuk vinë media, kështu me. Unë në një përshën qërësështë pjesën e opozitës, edhe që në kemi bua fejë arsyrë, në të kërëtimin që e pas në kërëtimin fare, e ndërësivit. Se përket qëtësine bashkëmërinë, unë që kurë e më marrë këtë dëtyrë, shumë kom qenë i gratës me bashkëmërinë, një. Dujta, disa herë, këmë të nëtu, këtë arti grubë në një, këtë kërë të nuk, këtë arti grubë në asë, me tjeli këtë e të një përja shtu në zonë në të dhejë njerë që të panës në bashkëmërinë, anë të njerë me shpatë. Ajo historija dhe i nëndër e ka vazhdu në pak nësisht. Ka shumë është krejtësisht e letë dhe dalë e kërbohë që në meri këto si kur në një pjatë. Edhe në një pjatë. Ja, no. Dëmi, të
të sinqerë, që është krejtë e lejtë dhe ka rrë që një gasën për media, po jo me në tu. Unë i tërë dhe rëpërin, jo në në njërë. Sa i përket dhe rëpër të shës, të komisionin, edhe për komisionin zjeroj, unë këndojë disa herët, para pa pikë të rëndikës, të është të i në këtë ndryshme dhe në kemi shty, ka qenë vetë propozitë e jurës dhe mështonë që vetë të pozitës të jeni zbrazët dhe në në govend në tregojmë kemë. Që të qenë dhe. A sa i përket dhe rëpër të shës, rëpër të shëja, o shkërnove që e përket kemë, për historikë në rëpë që të sërë gjithë e tim, është interpretime që këmë ka drejtë të sesinë të mbojë. Sa i përket, a sa i pretendime që e të në gjykatë se ankesë, në rishë një kartë të abonit, se në këtë cilësi emrit jemi të regjistruar Komisioni Komunal Zjedor, ku kryetarë Komisioni Zjedor ka qenë pi pytik. Në të dhe rëjë kemi në shkime e kryetarë Komisioni Zjedor nga gradat e juaj e zëri Muslim. Kështu që në ne asë kemi në pas asë një problem, kemi thosë në të përhajnë Komisioni Zjedor, se në certifikatën Afrikën Madhë. Në këmë në se si ka procedu Komisioni Qendrorë Zjedorë në Grat, o është e mështet, e nuk ka leju që të identifikurohet parti pa dhe ndim parti. Se se ka kontestu që shene temri të të shëtë. Aty ku përmenë në fjallë dhe parti, ata kërpojnë që të kemë një vendimi partikës. Kjo ka qëtë. Dishka tjetër nuk ka, nuk një i hapër ta të bëndë. A se përket Komisioni Komunal Zjedorë, në bashkë në sekretarin, jemi konstruktur, nuk është se jemi pozitu, ati ligje e precizën që është duhet të në grupi këshëtarë. Ta është si grupi këshëtarë, dhe e dim që tu janë 4 grupe këshëtarë. Është APN, është PTSH, PVD dhe LRK. Për faktin që PTSH dhe APN janë me numër grupi këshëtarë 2 shifrë, e një partë të rrugës që nga dy antar komisionit të këtë shëve apërën. Kurse, dhe qenë se të përgjër dhe dhe jemi këtë, me minimë në Shqipërë në një qëtore, o është e për të e që shto që në Shqipërë avat me tre. Mira mo, të qëra dhe dhe me pikë, po kajmi të një kajmi të gjitë. Dhe të gjitë, nuk është e të parënosh, për të vendime të të kamarëse që të se do të vitë, që e një të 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 kamarëse që të vitë. Në moshtë dhe arre, a të drejtë, është dhe tonë që isë është më vëdëja me shtarë, kështë e parë drejtë një njëmë. Së të drejtë, është dhe tonë që isë më njëmë. Dhe të burë me tonë një vjerë që është që më bashku, që që shirë, e kompenzojnë me të za mështë asim se, është e pa drejt, matematikisht, e me shtar, një me një. Nësë, atë e komisioni komunalizjeror, ma në bërgjit. Une nuk e di që i povedene këtë një më kriptu, e në misja të bje të posë, kërëtara të posë të kriptu, të këtë të këtë. Në si kërëtari dukë, asë një të pas të shonë, me zinë të të me matu. Po, bëjmë, do e ju bjosh, e në një posë të këtë se, në amërbaci për këtë qansë, faktikisht
Tu ku bazën neri 4 duhe, jash nga thot, nga të takto krise, fatkesisht, si që në përja këtu, krisa sërve, përja shoni edhe ju si ju, ju keni të drejtë të marrë një të njërë që komisioni komunitë të rohë. Neri 14 i lindjet në zjedhe të rakonat. Izbor në komisiju u stavu i sastavu qinje presetik i najmanje 6 članov koji imenuje Skupština jedinice lokalne samuprave na predlog odborničkih grupa u Skupštini jedinice lokalne samouprave s razmernu broju odbornika. Gdje pod put je, a po procentovi, ne ljubim je što to. Grupi ne sahtiju. Grupi propozvan. Grupi će pravo. Kandidati për komision komunal zgjedhor, për sërësën të unë shqipe. Komisionin zjedhë në përbërje të përheshme, e përbërjnë kryetari dhe mas paku 6 antarë. Të cilët i emrëm. Kuvendi, skuptin e rrëtë sëvrë, pas kuvendi komisionin, në propozim të grupin, të qëtarve, të njësisë. Komunale, në përputhje së razmerno, apo procentualisht, proporcionalisht, numrit të këshiltarë. Dhe, ma si pëdoni ju ashtu, unë e të përmë. Pjestani numrit 38 me 7. I këni shtë të ndalë komisë. Ku është profesori matematikës? Ja përmë. Leta pjestoje me 38 me 7, student, sa e vetë? 5.4. 5.4. Do të, të gjithë, se cila parti e cila ka, 5 këshilta. Tu në këtë kuvend, ka 3 propozimi në antari 3. Në në përgërshëm, në kemi 5, në kemi 3, në kemi 3 në shumë. S'jeni pjesë për kërë se këtë i komisim. Qëq? E kemi para pa shumë mirë, vjesa sërbe me të këshiltarë, s'ka si takon. Si takon ligjërisht. Po politikisht të rafën, politikisht i takon. Në pas të këshiltarë sërbë, në këtë përlendu, unë në këshë dhinë me këta, po këta si duket, e kanë në regjeni i zgoqeni. Po që dhita se si nuk kërkojnë të rejtën e tërë. A ka kuptim? A ka kuptim? Komisioni Komunalë zjelën me qenë i përbërën nga të gjithë për Shqipëra. A votu s'ka dhe sërë? S'ka nuk. Asë moralisht, asë politikës. Pra, për të gjithë këto probleme, kryetari kuvendit duhet i këtoj kryetar dhe grupe të qëtare të diskutoj këtë qështje edhe në konsensus të bëjt zhjit. Asë gjithje ka. Zhjithje ka. Numëri këshiltar me faktisht ligje për ashef në s'paku gjatë 7. Për nuk të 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 7, nuk nuk o 8, nuk, nuk e. Edhe një përshqit të gjithë. Një përshqit në proporcion me numërin e këshiltar. E jo dikush i ka 7 këshiltar, një vend dikush 3 këshiltar një vend. Ku është proporcionja? A fërë në gjikës, të gjikisht. Nëse e analizojmë, së është vërë? Së është vërë? Unë për veti, pas konvencën vjetë, unë gjatë një së kësha mund me qitë nuk vërë, ose se. Kësha në marë, marë në kësha. Në do të e kësha në marë, qështë një. Shlëtonë, si dalimin, si në ata me ditë dhe dhe... Prande, zëti kretare kërëmeni, bishë në këllë qenë. Atë që ka përdozër e vajrë dita, gjësore pa uvë, ti fëtoni edhe me dhjume. Edhe grupët e këshiltarëve, kryetarët e grupët e këshiltarëve, ta diskutojnë që është një këtë komisionë, edhe ta zgjidhni, pa këtë farë problemë. Një farë kërësë. Mas
të të shqytor, se të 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 diskutime e rejtë ditës, të dozime të shkollë në njësë më poshë, shpata njërë, në rrëve të qështë, të të rriqët, të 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 shqytisë të njërë, asë të të rejtë ditës. Këtu, unë kësha doshtë, shumë të Ja se rrëzër, më gëtëve i këtë për njësë të qërë. Në këtë që këtë që arë për një problema të në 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 zirë. Thank you.